Romeo dhe Donaldi në Gjakov, klubi plot për binjakët që kanë zbuluar muzikën. Pas daljes të Donaldit nga Big Brother VIP Albania, vëllezrit veshaj filluan me njëherë nga koncertet, ku duke se për shumë pak kohë mbushën plot klubet. Për të ndihur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi ato kanë qenë në një klub në Gjakov, ku duket se është komplet full, me sa duket nga aktorët, zbulimi i tyre si këngëtaru ka dhënë dorë në çështje financiare e po edhe për famë, kur nuk u mor askush me ta. Din të këndojnë ata apo jo, por secili shkoi dëgjoi të paktën një herë të vetme.